Kjo atmosferë bëhet vetëm kur pihet redreni. Kujdes me redrenë, këthene nu idea, shpëllon e shpirtin, se dojna me kolë shëratonin. Na kanë thirë për gorenjës, thanë, ma në fund, kur të kryu një gjerimin, hani pullat hepsit, ty për me në ketë, sponsorat të me një qëtime. Blenir as një zohë. Para se me ftu Gjidën, një këngëtare tre, një talente tre, unë kësha pas qef prap mi falenderu këtë juve që kini arsonte, edhe modelet që kanë marë pjesë në këtë gjerim të vitit ri, pjesë e robi plakët kur dënë vetë, për atmosferën dhe për vollet që përna ishën bëjnë këna. Pra, eftojmë Gjidën në skenë, e Gjida me fjallë dveta, me na uru vitin e ri neve edhe kujt ki qefte. Atëherë është natësi me qenë këtë mesin e gjithë këngëtarëve, kaq të mëdhaj që janë në skenë, me këta artista shumë të mirë, edhe është nderë dhe natësi me promovu njëjtë si kur tanë këtë skenë, me këtë orkestrë mrekullueshme, të falenderoj edhe herë shumë për ftesën. Urime vit e ri Gjidë. Urime vit e ri krejt shqiptarëve, inshallah kanë shnet edhe gjithat mirat. Faleminderit. Skena për ty. Thank you.
prej gjatë shumë Ah, ka kalue
që nuk din çdo fjalë ke shërim jetës time dhe kuptim gjan e lumi u që t'kam se koha është haram o nëse me ty s'jan o dukat jam e fan që t'kam gat ma këto me në muha veti unë t'a di kimeti o dukat jam e fan që t'kam gat Ma këto me në muha beti, në të diki beti O janë shorë kisri, bravo! Ajde të hajde! Bravo, bravo! Na ke knoq atmosferën bashkë me orkestrën, e unë para se me ftu një kolege teme që kam një duet nga Amni Qaili, edhe ka bova në fillim që se prezentova mas Gjakovës, mas Jetonit, se këta kreti vjedhin kongët pe i Shkodrës, e thoi një në tona Gjakovës. Këta kanë shpik muzikën me bo me këshyrë. Po po foli shtirë se Jetoni ka shku. O, këtu është, da? Këtu, këtu, ja.
Kështu që gjitha bravo, e unë eftoj me shumë dashuri e me shumë respekt kolegën që na vjen nga Shkodra. Shkodra ka plot dashuri, po është kongë shumë, shumë e letë, shumë e dekto për këtë atmosferë të sonte. Kështu që kjo ka me knut qatit dhe në shpirti kësaj, edhe muj me vazhdu me një përshëndetje, me një orim nga goja jote që kënën te për bukur. Që është Shqipja që për ta e fësa minë mikrofonin? Ka për mja dhanë. Do mi falenderu tanëve, prej të maj malë dhe dherë të maj vogli. E dini shumë mirë kush jam, jam modeste, zdu me kanë me në malë në këtë rast, jam me fatë që sonte kam najtë, jam gëzu, kam knu, po dhe kena qajtë, me do kolegë, nuk mund të i thamë atë në artistat në që unë jam rritë me kongë të tyne, është fati jemi i malë që sonte kena performu bashkë, edhe do performojmë i shala sa të jetë jeta. Gjithashtu edhe me gjeneratën teme që janë këngëtarë të moshës teme, kam nderin që jam bashkë me ta, duke falenderu ty Robi, është hera dy që vi, për inshallah, ka me kene dy mita edhe snalin e me kaqë, duke falenderu edhe djemët e muzikës, bendin e mërkullushëm të Robi Plaket, kur dënë vetë, kur të ketë qefaj. Gjithashtu duke falenderu edhe vajzat bukuroshe që i kena mrapa, që kanë bëj pjesë punët papame, duke falenderu stafin, duke falenderu stafin e Sheratonit, që ishin të mërkullushëm, nga fillimi deri në fund. Ju uroj edhe pak minuta, është ora 12 që do futet viti 2023. Inshallah kena lënë mrapa çdo të keqe edhe vim vetëm me të mira. Robi, tu një tjetër. To zemër. Faleminderit shumë për këto fjalë bukura. Gëzuar, gëzuar për shumë vjet. Është e vërtet që jemi gëzu edhe kemi kajt edhe për herë të parë po shoqën të me të fynis lindën, se një artist e vërtet edhe kon, edhe kesh, edhe kur nin muzikë të mirë, edhe kur nin band të mirë, një orkestër të mirë, kanë se sërë gjelozë dhe sërë profesioniste. E njëfë prej 95-tës dhe kongën e parë, ja ku më bo me një shok teme, ne kemi provu, edhe ka bo një kongë, kështu që lindën e kom, shohë që shumë djetër, edhe sonte që 3-4 herë për pe shok, edhe për nëzokë shtu të kajtë, s'pe dija i kam bledi qka shumë dëvleshme për vitin e rritë 2023-ën, e apo kanë për gëzimit, apo kanë sonte për këtë atmosferë, po ju du krejt dhe këtu që a keni ardhë, edhe urime vitiri krejt kush për në ndjek sonte për mes Klan Kosovës edhe Robi Plaket kur dënë vetë. Ju dua shumë, Eli, skena jo për ty, po falë të kofë, mere me vetin Shkodër. Ishte korniza të tijë, nga fikre mund
Yeah.
Atmosferë, falenderoj nga zemra Elin për këtë atmosferë, edhe na e ftojmë Sultan Aben këtu me na koll atmosferën që shdojnë ti. Skena për ty, mikrofonin e kia ty, nëse donë me përshëndetë mas pari familjen tonë, nëse jarë sonë të pitë Gjermanisë, rrugë gjatë ke bo, edhe ke marë infuzion se je helmu me mesh. Të këmë thonë, mës ha mesh, ha pullat hepsit. Kur pe i pulës, shërë nuk ka. Përshëndet e kënë të atë dënë zemra ty. Ska këtu playback e kënë sonë të kretë. Si e fillim përshëndet special Robertin, e falenderoj për ftesën që ma dërgoj dhe pranova me plotë dëshirë. Tanë jam shumë i lumtur që jam në mesin e kolegeve të mija këtu, shumë të mëdhej. Po sa qërështë të përshëndes bendin sot, jo të mirë, po shumë të mirë. Në e shtu, lusë zotën që viti 2023. Në selë suksese, shëndet, punë të mbarë, ti e më ofër një një tjetëri, ta respektojnë një një tjetëri dhe ta dojmë një një tjetërin. Që vëzhej rastin të përshëndes, me gjithë juve, bretëre shëntime Valbonën, Evo Sofianë dhe Rukinë. Gëzuar, falimderit. O, zemër. Ty bashkë me familjen tone. Falimderit shumë skena për ty, Eli, të dua. Hajde, maestro. Oh,
tani kamë sun tani. Wani sa me gnu. Wasen prita robi zëndu. Wasen prita kolegi të mi o jemi arna do të kodim zon për vitin e ri e kalle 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 qini e pili Ja vlad,
Ti
ti zemrën ma knaqer, o ti moj puni punjager, o je mori doj me kane. Je hajde do të gali, ma djenë që zimtimit, o tja që zimtimit, o vëm. Hop, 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 hajde të fa, sërta. Robi plake do kur do në vetë, i se do vjallë po i knoj për dy. Uri me zilë vitin e di, i me këto vjallë shvej do kalloj natal. 2023 në u vashtë e moral, ua në dalin i Prishtina u kolmohalan. Jem kolma hola, ua në shkon zoni, falem dëroj një sot shërtonin. E i shola vite tjera si sot, vimo do te kolimo e. Pënder shumë, zot i ruj. Mas krejt kësaj atmosfere, i erdh radha edhe rubrikës Pullat e Robertit. Na betore, ka qenë Pullat e Petritit, dhe në kur kemi artë të shkonja për, po tash na jemi në Robi Plakët kur dënë vetë, Pullat e Robertit. Që është pjesë e sponsorit tonë Hepsi, që sonë të nga ka knaqë shpjetin me ushqimin e tëne. Falem derit edhe njerë që jemi neve prej një nga sponsorat më të mirë. Kështu që une për ty e lekom një thirje që kom e nga bëhë tash prej kryetarit komunës të Shkodrës. Qaj thu ti, është problemi joti. Po thirë telefon kryetari komunës. Qetësi! Që është viti ri. Po thirë telefon kryetari komunës Shkodrës me knu para sheshit. Në midis sheshit Shkodrës, natën e vitit ri, ku pritet me konë temperatura minus 25 gradë. Qka i thutin telefon kryetarit komunës Shkodrës? Është minus 25. Edhe po të thret me knuatin sheshtë Shkodrës, mu më rëdhej. Aknuat minus. Ta tash, më ne e di që s'knuat, po që zhilja rovish. Spelojna ma shumë se është kryetarit. A banë, se jam natën e vitit të rritët me hangë i pulë. Po haj i pulë dhe ishë më stani. Shpion. Po, shpirë të jam, po te përgjigju kryetarit të komunës. Mirë mrama, kryetarësie, a i mirë.
Pa gëzuar për shumë vjetë. Qa ki bë? Mirë, falim nërët. Po e së pak ftoft. Qa kishe nevojt morsët ligët? Pasha zoten, jem të hamër të pullet mira, e nuk më bëhet me kënu minus 5 gradi ashtë, se ti e din se nuk është ashtë 26, mu musë me qetë mirë, unë jam me tuta, me dalë me minifona dele, ti e pak që fli grash. Po pat pulla të hepsit, edhe të Roberti, unë pa vi. Po s'pat, pëse një ata më nëzhenë me dritë didhik. Ja nuk vi edhe 10 mirë me më dhanë me thanë dhejten, nuk vi se është natë 23 du me festu me fëmijët e minëse. Iste 2, qonë o fëmija. Së sa i dhamë, iste 2 mija, për 2 mija prishë e pazonës. Qonë o fëmija në shesh. Për shëndes, e aga loshmi, ishte shaka, pjesë e shaka, s'kam 20 e sa vjetë që kënoj, edhe më duhet pa tjetër sonte me e ba vitin i me fëmijët e minë. Falim në shumë, gëzuar edhe për shëmë vjetë bashkë me ju. Falim në shumë. Ju për shënëjtë kryetari i Shkodrës, i komunës edhe juve. Gjithashtë. Vlo për 600 euro vi me orkestrën të emë, se këtë i nëmë shumë naftar së problemeq. A i lënë mësë më ngurë sonte. Nosën e mirë. Vëri me vitin i. Aja thome mirë. Të dua shumë. Thank you.
bashkë më i kote që përin kesh mija. Kam halit e mija djallo, se më ka hupsha mija. Kam halit e mija djallo, se më ka hupsha mija. Kote vogëllor, kote vogëllor. Ama si shma doqe, o më zemrëno. Kote vogëllor, kote vogëllor. Ama si shma doqe, o më zemrëno. Oçke fësina, që përin të shpia. Oçke fësina moj, që përin të shpia. O kam halet e mija, se më ka rog dashnija. Kam halet e mija djallo, se më ka rog dashnija. Kote vogëllo, kote vogëllo. Ama të shma doqe, o moj zemrëno. Kote vogëllo. Jërë fundi kësaj nate festive, unë mendoj, hajtë nate një mirë që është ajo intervista asaj grusë shumë të lezeshme, që e nalin rrugës, që ja bojnë, që mendon ty, së përdi qka kam vedi qka, tha, unë mendoj, edhe në fundi ronë menë që stin që ka me thonë, tha, nate një mirë e boshë, edhe në këshu, hajtë ditë një mirë e boshë. Unë mendoj që ka qenë një mramje fantastike, një atmosferë te për e mirë, normal, kër e ki një bend qështu si Robit Plokët kënda vetë, me mësafir special Tofa edhe Fatosi, edhe këta qunat nga Tirona jo, po nga Kosova, edhe me këngëtorët matë mirë që ku mujtë mi përzgjedhë për si vjetë, i farindroj nga zemra të gjithë që kanë qenë pjesë e Robit Plokët kënda vetë 2023. Falimderit diaspora edhe të gjithë ju që për në ndjek një sonte, ju dua shumë, Zoti ju bekoftë, edhe ju dhosht të natë mirat në 2023-ën. Edhe vazhdovë kjo deri në finale. Po s'ka lidhje se këta të Shkodrës, Eli Malës e i boni telefoni, a e po me muzike ko, nuk e ko ato, kong atë muziken e iPhone-it, po e ko një kong qytetare, po. Unë e kësha përfundu dhe falenderoj shumë diasporën që na kini në ru e na keni për cilë tanë kohën në emisionin tonë, partnerat e mi Base Agencionin, hotelin Sheraton edhe të gjithë sponsorat tonë që i kemi na këto sonte. Unë e kësha përmbyllë me një instrumental të bendit profesionist, Robi Plokët këtë dënë vetë, ju dua shumë e poshit një vit fenomenal. Ciao!
Emision u mundsua nga Bira Llashko. Baba këtu.